Mish dhe mirë se erdhët në studion e emisionit pa gjurmë, jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme do të flasim për historinë e një 26 vjeçari me emrin Denis Aktaş dashurmiq, i cili ka lindur dhe është rritur në Turqi, por nënën e ka nga Shqipëria dhe fatkesisht nëna e tij ka ndruar jetë dhe janë familjarët e saj që duan të mësojnë për fatin e Denisit. Historia e Denis Aktaşit është prezantuar përpara disa ditëve në studion e emisionit pa gjurmë dhe ka qenë tezja e tij shqipere Gja e cila na ka dhënë shumë detaje dhe ka bërë kërkesën në pagjurën për të kërkuar nipin e saj. Zonja Shipe Regja ndodhe sërish në mua në studio dhe unë dua ta përshëndes. Zonja Shipe, mirë se erdhe për herë të dytë në studion tonë. Sërgjej. Imi të dyja së bashku këtë mesdit. Më lejo, Zonja Shipe, për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur herën e parë kur ju ishit në studio me mua dhe rrëfyet këtë histori, të ndjekim një material, një kronik që gazetaria Xhila Durishti ka përgatitur dhe rikthehemi në studio. Qëndroni me ne sot. E motra i dha fund jetës në gjendje të rënduar psikologjike, ndërsa djalin e la tek fshinja. Sot tezja është në kërkim të nipit për të cilin nuk ka mësuar më asgjë prej 13 vitesh. Gjithçka nisi në vitin 1996, kur Mimoza Regja, një 36 vjeçare asë kohe, e lindur në Durrës për banuese në Tiranë, u njoh me Mehdi Aktaş, me origjinë nga Shkupi, por jetonte në Turqi. Familja Mimozës ishin kundra kësaj martese pasi të dy kishin diferencë të madhe në moshë. Mehdi asë kohe ishte 70 vjeç dhe kishte edhe dy fëmijë nga martesa e parë. Pavarësisht të gjithave, Mimoza u zhvendos në Turqi, në Bursa dhe nisi bashkëtesë me të. Dy vite më pas, në vitin 1998, në jetë erdhi djali i tyre i parë, Denis Aktaş. Kontaktet ishin të rregullta, ndërsa shpesh Mimoza me djalin dhe bashkëshortin vizitonin familjen e saj në Shqipëri. Ishte viti 2008 kur Mehdi ndroi jetë në moshën 82 vjeçare, ndërsa Mimoza mbeti vetëm me djalin, e rënduar psikologjikisht për shkak të vështirësive ekonomike. Në vitin 2011, pasi la djalin, Denizin, tek fshinja në Bursa të Turqisë, Mimoza u kthye në Shqipëri. Sipas familjarëve, ajo ishte dobësuar shumë dhe dukej që diçka nuk shkonte me të. Ishte data 22 prill kur Mimoza mori vendimin e tmerrshëm. Ajo hodh në det në plazhin Apollonia në Durrës, duke i dhënë kështu fund jetës në moshën 51 vjeçare, e duke lënë pas një djalë, fati të cilit nuk dihet më që prej atij viti. Sot tezja e tij, Shipe Regja e pikulluar kërkon të rilidh kontaktet me nipin e saj, djalin e vetëm të Mimozës. Kjo është historia e Denis Aktaş, i cili ka padyshim mbiemrin e babait të tij, edhe ai shqiptar, por nga Maqedonia e Veriut. E dashur Shipe, motra juaj e ndjer, zonja Mimoza, që është larguar nga kjo jetë, u martua përpara shumë vitesh me shqiptarin Mehdi Aktaşin, ku vazhduan jetën e tyre në Bursa të Turqisë, ku sollën një jetë edhe të vetmin fëmijë, Denisin. Po. Denisi ka mamën nga Tirana. Nga Tirana, po. Nërsa i ati nga Shkupi. Në basi a i shkoj në, e thashtë dhe radhën tjetër shkoj në Shkup për të parë që kishtë ato prona, për t'i verifiku duke dhe njerë dhe këthet i ftorë. E qonë Mimoza, shkoj në spital, më pas e këthen mjeku i thotë, nuk kam më jetë për këtu në spital, dhe pas të ati në shpindron jetë. Kjo është fatkesis do mos edhe për Denisi, që i vogël, kam betur jetim. Por, unë doa të të pyes, ju keni informacione që motra juaj Mimoza në atë kohë që u martua me zotin Mehdi Aktaşin nga Shkupi, jeton të dhe me fëmijet e ti? Pra, kishte kontakte me fëmijet e ti? Jo, se me sa di unë, fëmijet i kanë thonë përse babë kërkon të martohesh me Demek. Po ju jeni në përshpijat e juja, jeni të martuar në përshpijat e juaja, dhe kërkoj një grua për kohën që i kishtë mbetur, dhe me shumë të drejt a i. Po, për të vazhduar jetën e ti, po. Mozara, dakord, kanë qenë dakord, në basi, tash kanë dhe një djallë, që kërë zotit që është një djallë, dikush thoshte, o, sa mirë që ka një djallë, dikush thoshte, ua, po si e latë djallë, se e latë djallë, janë disa dilema, po, ja që jeta është më vështirë, por dika nuk ka rezistu dot, me sa kuptojmë,
Mimoza, pra, nu, ka jetuar vetëm me bashkëshorti dhe me djalin e saj, jo me fëmijët e bashkëshortit, sa ata kanë qenë të rritur dhe kanë pasur familjet e tyre. Pra, diferenca ka qenë e madhe e moshës. Pa, që e di unë dhe që e dim ne edhe unë. Po, pra ne po ju pyes, do të thotë çfarë dini juve? A shkonte Mimoza në Shkup, kishte kontakte me familjarët e tyre? Jo, po në Shkup Moza nuk ka shku, sepse kur ka shku i shoqi. Moza ka, ai ka shkuar vetëm, është kthyer në Bursa, siç thot. Si që thashtë e Moza, është këthyrë në telefon që flisim atyre, është këthyrë në Bursa dhe në pas i smur. Moza nuk ka qenë në Bursa. Në, më falë, në Shkup. Në Shkup. Jo, jo. Sepse gjithë një mendojmë çfarë mund të këndodhë me fatin e ati fëmije, 13 vjeç e gjysë, flasim për Denisin, në momenti që nëna, pra motra juaj, erdi në Shqipëri, ndroi jetë këtu në Shqipëri, çfarë ndodhi me fatin e ati fëmije që u la tek dera e komshisë, por... Te komshia më pas nuk dim gjo, si që thash, Moza ka qenë shumë siklet, sepse gjonë nuk e ka ditë, po unë jo, se për gjatë kohës që ka qenë një shumë që ajo s'ka punu. Më pas duke ka punuar... Shumë për djalin. Po, më pas duke ka punuar në shtëpia, si që kemi marrë vesh më vonë, ka punuar në për shtëpia të pastronte një vilë, një shtëpi që është mbas lëris, të bënte pastrimin me një shumë që tjetër, sepse për të siguruar të ardhura. S'kishte punë. Dhe më pas është ajo tjetra që nuk e unë thash, unë bëj pikpyetje shumë të madhe, po çfarë zbon vaki ose si ka bë vaki, që i shoh që me mozën ka shku për të marrë pensionin e zonjës së tij që ka vdekur. Ka vdekur e zonja i me mozën ka shku me marrë pensionin, kjo është absurditet, nuk e di. Nuk e di me gjitha të... Mendoni se mund të ketë ndodhur kështu. Që më pas mozës ja kanë marrë dhe shpinë si shton djemë të motrës, sa që unë nuk di djemë të motrës madhe, që më të regojnë që moza kanë gjirë dhe pas shpi. Atë e shpinë që e ndërtuan, si mund jetoj një moza, pas shpi, pa të ardhura, me një djalë dhe jo vetë pa ditë gjuhën, shumë e rëndë, nuk di që farë, si mund të mendoj një riu, jo më të jetoj. Dhe ju mendoni dhe dyshoni që në ato kushte në cilat është ndodhur, ajo ka vendosur të vinë në Shqipëri. Të vinë Shqipërinë mbase të strehohet. Prapë jo, nuk di më gjatë. Nuk e dinte djalin atje. Kur duhet ta merrte djalin, ama nuk e di më gjatë pse shkoi të hidhej. Është hedhur pse shkoi të hidhej. Ngarkesë psikologjike, ama për Denizin deri në det thash liçenin e kishte në Tiranë, pse mos hidhej në Tiranë. Ama ka shkuar në det. Në det. Ju këto dyshime e keni për shkak të gjendjes së cilën është ndodhur në Turqi, të kushteve ekonomike, dyshoni se ka marrë atë vendim fatal për veten e saj. Por përpara se të merrte këtë vendim fatal, ajo ka takuar disa njerëz nga rrethi familjar. Po, po. Çfarë ka takuar ata persona? Thashë radhën e parë ka shkuar diku në një kushëri rënë tonë, një mikrushqi. Është habitshme, erdhi nga Turqia dhe nuk erdhi tek motrat. Por jo, shkoi tek ajo ka shkuar te ajo i ka rënë derës duke menduar që po? Do e gjej atë ajo grufetare gati mosha mamës. Nuk e ka gjetur aty përballë shtëpia e djalit të saj në atë pallat ku jetojnë. Aty nusja i ka pritur hajde, ua, njërë se ka njoftë, pastaj i ka pritur ua moza hajde, unë kam bërë një byrek, hajde se po e ham bashkë, edhe unë bëj byrek, po i bëj të madhë, tepsi të madhë që ta e gjatë. Nuk ka të rëguar që gjëndja e saj ka qënë e rënduar. Gjatë me Denisin, po jo, dhe ka duke mendu që mama ka vdek, mama gjallë, ajo ka mendu se nuk e di si ka ardhë, ndoshta ëndër, apo nuk e di, ka ardhë me mendimin që mama nuk jeton më, mama gjallë për bukuri. Mama, si që thash, ka ndru jetë, moza në 22 prill, mama në 6 shtator të ati viti. Pra këtë ti e përshtypin që gjendja e saj psikologjike ka qenë shumë e rënduar. Shumë e rëndë, shumë e rëndë. Nuk është, do me thënë, hequr, e keni aty në atë foton e pasaportës, në ndryshuar komplet, hequr, moza, mos të mamë, mos të njohësh. Po si ka mundësi që nuk të rëgoj asë njerë familje për probleme që e kishte përjetuar? Po ku ti të rëgon të mamës, mama mosha e madhe. Unë e divorcume me 4 fëmijë me një mihale. Me motorën e madhe, ndoshta më shumë edhe me ato bënd të mua betë në telefon e kështu, po jo që... Po nuk ishte një lidhje të afër dhe të ngushtë. Jo që ndoshta t'ja thoshte këtë gjithë se mendon të ndoshta rëndoj tjertë. Nuk ishte, ajo dhe mama kanë qenë gjithmonë, i mbajshin gjëra për bronda dhe nuk e jepshin, nuk të tonin që qëfarë. Ndërkohë që ishte dhe që e dopsuar, si që ju thash rrët në parë, moza, një thash moza pëse në këtë gjondi, shumë e hequr, moza shumë e dopsuar. Shqipe tha kam bërë një operi, dy herë operim nga fshik zaj urinës, më tha. Dhe me thonë dhe aty... Justifikuan me së mundje që kishte. Po dhe aty kërkon në spitalet, ku ka shku i lachet gjitha, kërkon lekun, pse jo, pas, në një vënd të huaj.
sa vite pas bashkëshortit, ndroi jetë dhe moza? 10 vjeç dhe nisi 3 gjys. Pas 3 vite gjys i bia. Por në momentin që vdiq bashkëshorti, ju keni pasur kontakte, le të themi, kishte ardhur gjasaj periudhe? Jo, moza nuk kishte ardhur për ne. Por mbasi shikohet, pasaj që verifikohet, po, nga verifikime dhe i tregon dhe i verifikon te pasaporta dhe vula, dhe dalje. Dhe i tregon te tezës vogël tonës që kemi në sukth, i thot, e kam thonë dhe radhën e parë, i thot që un kam ardhur në Hamallaj. Dhe për të punuar, pa ka punuar, s'ka punuar këtë gjë më gjatë, nuk e dim. Ju nuk e verifikuat. Nuk e dim. Këto muhabet dalin mbas dekjes mozës, gjithmonë. E qartë, që keni zbuluar ju. Po, edhe i thot, kam ardhur për të punuar në Hamallaj, në janar. Ama janarin, po kjo nuk është çfaq as te ne, as kërkun. Pra, ka ardhur një janar, më pas në prill. Karë një anar ka ikur dhe më pas ka udhëtuar sërish të prill të 2011-ës. Kështu kuptohet. Si pas verifikimeve që keni bërë. Tani, si ka ardhë kjo, nuk ka ardhë të ne. Dhe kur ka ardhë herën e dytë, mama ka vdekur. Si nga e mori vesh që ka vdek mama, kush i tha? Më kupton, kjo del, ta mamë më ndërish. Dëshime që? Jo, mirë, shumë ngarkuar. Pa që ti thush që ka vdek mama, duke mos se dit nga asë njëri nga ne, që nëna ishte gjallë. Në telefon apo jo, mama ka qenë gjallë. Në këto tre vite gjysë që ajo jetoje vetme, bashorti kishte vdekur, jetoje vetme me Denisin, ju kujtoni diçka që mund të ketë thënë një detaj tek motra, tek ju është shprehur, jeta e vështirë që bënte? Jo, asgjë. Moza ka qenë e mbyllur, ndoshta diçka e mbyllur gjithë jetën, e mbyllur flasë si natyra e saj dhe mamës. Që nuk fliste. Dhe mamës, por ndërko, kur ndohesh dhe më shumë, do shta ka me ndu që qartë i themu natyra, unë jam duke e i sikletin. Kështu kuptoj unë të pak, nuk po di qartë të them, se nuk ka dhe në asë një, a jo detaj, asë një fje floku, asë një gjë që, njëri ju kam këtë halë, më jam këtu në siklet, a jo erdi këtu dhe nuk tha, pse se ti e to këtu mi vajzë, a i e to këtu se diçka do bëjmë që të marim Denizin, apo shkojmë ne marim, apo si qysh, a jo vdish dhe jeton u hodhë në detë për Denizin, duke mos pas ekonomi, duke mos pas gjëndje elementarja shtruri, nuk punon të mo. Ne nuk e dim se si ka qeni jeta e saj, peri nuk kur ngelli vetën pas bashkëshorti. Ti hape këtë muhabet, hape se nga ke ne, pëse si, jo do të andimojmë, për moza kishte, do të sem dhe diçkan që moza kishte dhe një farë ekonomie nga gjepi i tjatit. Kishte moza diçkan që erdi më banë, erdi në bazë të të... Pasuria që trashgonte nga i ati, si kurse dhe ne gjithë e morëm. Atere, si moza, ku i shpenzoj këto lek? Ku i shpenzoj këto euro, jo lek, po euro flasë Shqipë, në atë ko. Në më duket shumë absurditet, nuk e di si mundet moza në këtë gjëndje të përfundonte, të arri, deri... Gjithsesi, unë do të pyesh zonja Shipe, në momentin që motra juaj në vitin 2011, prill, më the, 2011, humbi jetën, nga i moment dhe deri sot që ne flasim, deri momentin që keni bërë dhe kërkesën në studion e emisionit pa gjurmë, për nipin, Denisin, sepse prandaj jemi në këtë emision, vetëm për Denisin, keni mësuar në një detaj, do më thonë që farë ndodhi me fatin e ti, qoftë dhe informacione në kuadrin e thashë themeve, që mund të kenë marë motra dhe vlezrit, mund të përfunduar një jetimore. Unë si Shqipe nuk di dhe nuk merem një. Jo, them, informacione që të pa verifikuara, që mund të keni mësuar. Për djemë të motrës që më flasin, që më flisnin, atëko nuk kanë më kontakt me Denizin, që atë kohë që e kanë lajmuar në telefon, që mama nuk jeton më, mama është mbytur, është gjendur e mbytur, jo, nëna ka vdekur, nuk ka vdekur mame. Hajde shikoni, ka thonë, merë motrën dhe vlajnë, dhe hajde shikoni, që moza nuk jeton më. Pra, Denizit i është dhënë lajmi që nëna e ti ndroi jetë që kur ishte 13 vjeçë gjysë në atë kohë. Për të varrosur, do më thënë që vdiq, pra, se kishte kohë, ishte shtun 22-shi, data 22 prill që është gjendur e mbytur, 22, 23-shi ishte dita diel, dita e nën Terezës, me 24 të hënën, është marrë nga morgu, është ardhur të shtëpia e motrës, dhe aty, që aty pasaj është varrosur. Kështu që koha i ishte, kishte kohën,
Më gjatë. Përgjësia i ka qenë fëmijë, 13 vjeç e gjys. Në atë kohë dhe nuk kanë marrë. Ju keni informacion që motra e kishte lënë te komshia, te një komshi në Bursa. Po, në ju më that në gjuhën turke apo ishte shqiptare apo turke, unë mendoj se turke, nuk di të them më gjatë, por nuk mendoj që shqiptare. Se më zamon të thoshe që kam një shqiptare aty afer, nuk ka thënë kur në herë që kam shqiptare. Që jeton me... Afer, por e kam lënë ke një komshia, mendoj ke një komshia në Bursa. Në Bursa, në shtetase turke. Turke, pra. Turke, po, në Bursa, po. Pra, në i farë mënyre, gjithë familjarët i kanë humbur kontaktet me Denisin që në vitin 2011, kura i ka qënë 13 vjetë, dhe sot më thej i bjetë jetë plot 26 vjetë, që mund t'i kënë bushur djetorin e vitit kaluar. Kështu the mund dhe të mësja me sigurt. Qëfar me ndoni? Qëfar me ndoj që Denisi nuk e di, ju më thatë... A jetën pa dyshime ka vazhduar, ne hodhëm hipoteza që ndoshta mund t'jetë mund të këtë përfunduar një jetimore, mund të jetë rritur në institucion nuk ti, në shdimë gjatë. Në shtetin turk. Denizi është krejtë moza, do më thënë që i vogull, Denizi është krejtë moza, krejtë me tipare, me ngjyrësyri, me shikimin, me ngjyrën e flokut, krejtë, Denizi moza, ja Denizi i vogull. Po, Denizi këtu i vogli, ma i vogli, pra vajza i me këtu shumë, a ja Denizi, syri, shikimi, krejtë Denizi. Krejtë si moza, unë në themë se në gjanë mozës, në base nga një se tjatit, mund të në gjanë tjatit, në gjanë tjatit, unë themë dhe i në kohën që ja, krejtë Denizi, krejtë moza, në gjanë në zvetë. Moza, e pashi mund të diku shanë dhe i nëjse, s'ka rëndësi, bolë që është djali i motrës time dhe djali i Mehdi Aktash, po. E keni menduar që ndoshta dhe aji mund t'ju këtë kërkuar? Për të gjetur familje në nësëtimi Shqipëni? Atere, në rrasë Denizi do nga kishte kërku, do nga gjente shumë kolaj. Ne jemi ke rrugat tjeftë atashko, nëmër 34 në Tiran. Do me thonë shpje gjyshit pra të Denisit. Atuk, është rritur në nëjti. Shpje mamës tonë, mamës e bacës tonë, kështë që duhet a kishte adresën diku, telefon, numrat e telefonit, duhet i ketë të motë, të shtëpja e motërës ku më pas mimoza ndrojetë prej aty, pra që iku. Por, gjithës i ta mendojmë që ka qenë fëmina ato kohë, dhe shumë gjëra nuk mund t'i ketë ruajtur. Jo, për pa tjetër më themë fëmi dhe pikpytja e madhe, është që a kanë shpina po ja? Po, sepse, zonja Shqipe, në momenti që a i ka ngelur i vetëm, një fëmi 13 vjeç e gjysë, që babai ishte vdekur, shumë e rëndë, nëna i vdiqë, dhe nëse dim se si ka vazhduar jeta e tij, ai mund të jetë rritur dhe në jetimore. Mund ta kenë marrë dhe motra dhe vëllezrit nga martesa e parë dhe e kanë rritur. Nuk di fare, unë nuk di. Nuk dihet si ka vazhduar jeta e tij. Unë jam stop deri në kohën kur e kam parë mozën për ditëlindjen time dhe e kam përcjellat nat. Më pas unë mozën nuk e kam parë më një. Tjetra, me telefon, si që kanë folë nga shpje motrës, me Denizin. Me Denizin kërë... Djemë të motrës, motra e madhe... Që i da lajmin e nënës. Por, nga viti 2011, deri më sot, kur them ju e kam fjallën për gjithë familjen tuaj, keni udhëtuar në njërë në Turqi, për të bërë një kërkim, keni bërë një denoncim... Jo, unë kam shkuar para tërmetit, kam qëndër i në Stambol. Para 2019-ës. Dhe me ndova të shkërë në Ankara, po kur fola këtu me ambasadën turke në Tiran, ata më thanë që ti duhet shkosh në Bursa. Në Bursa, më dhanë institucionin e policis, pra në policin e Bursës, në mos e gjithë këtu dhe shkosh në diku tjetër, me kam dhëmë, e kam të shkruar, e kam marrë me vete sot, dhe në rast se njëra o tjetra do të gjenë, po duhet shkojshë deri në Bursa. Atërë unë kam e ndu për shkojnë në një emision, kam shkuar në një tjetër program tjetër, nuk e zgjatën shumë, ndërkohë unë mendova pëse më shkoj këte report televizion të par gjurëm. Dhe jemi bashkë sot. Në më radhën e parë dhe sot është e dyta ditë që unë ndodhem këtu. Dhe? Dhe mendoj që të më këtë parë, Denisi, o dikush tjetër që njef Denisi, na njef ne ndoshta, dhe të bëja të lidhjen, ndoshta nuk di qërë mund të them ju që më të litët sot, unë duha ditë diqka, më te, për nuk e di. Se Shqipe, ju thatë që ndoshta na kanë parë, edhe unë duha të them që po, na kanë parë. Në momentin që ne kemi qënë bashkë në këtë transmitim live, kër emision jonë është hedhë në kanalin tonë në YouTube, shqiptarë që jetojnë në Turqi e kanë parë. Një zojë nga ka kontaktuar. Ashtu, o, Samir. A ju? E kuptoj që ke shumë emocione. A ju më dërgoj një mesaj në numrin e emisionit pa i gjurëm, një mesaj që
regjia do na i vendosi në këto momente pikërisht kjo dritare për ta lexuar mesazhin që zonja në shqip ka, në turqisht në shqip ajo është shqiptare dhe jeton prej vitesh në Turqi. Ku në Turqi? Në Bursa të Turqisë. Përshëndetje Odeta. Po të shkruaj nga Turqia dhe konkretisht nga Bursa. Sa po pash emisionin tuaj në kanalin YouTube për rastin e zonjës Shqipe Regja. U preka teksa e dëgjoja zonjën që fliste për nipin e saj Denis Aktash. Por unë dua të them se këtë djalë e njoh shumë mirë. Ai jeton këtu në Turqi, por jo në Bursa. Nuk e besova që nëna e ndjer e kishte lënë tek fqinja dhe më pas kishte marrë vendimi fatal për veten e saj. Historia e dhimbshme që më bëri të lotoj. Nuk e di nëse Denisi e di këtë histori. Sot ai është i rritur dhe është një djalë shëmbullor i cili krenohet që është shqiptar. Odeta, të lutem më telefono, thot. Që ta bëjmë Denisin të lumtur, të lidhet me njerëzit e tij në Shqipëri. Inshallah. Ua sa mirë. Nuk thot më gjatë ku me këjeton, ku jeton. Me këjeton, thënë Denizi. Por Ana la një numër telefoni, se pa dyshim, më dërgoj një mesaj dhe... E pra, nuk e thot exakt ku jeton. Numrin e sajtë të telefoni, por nga këj mesaj ne mësuam që aji nuk ndodhet në Bursa. Nuk është në Bursa. Pra, ka vajtu një qytet tjetër të Turqisë dhe është një djalë shëmbullor që krenohet që është shqiptar. Se mos jetë shëmbullor, gjithë ne jemi shëmbullor, jemi gjithë. Mirë, unë e kuptoj që jenë ngarkuar nga ana emocionale dhe pa dyshim unë sot do të përsjellë shumë lajme, kështu që të marim... Qa më thua, unë brumë nuk kam qenë mirë edhe nga gëzimi, po edhe nga jo kush dhe njëzi si qysh, kur më lajmua dje që nesër duhet vishë në studio si qysh, nuk disha, bëjshë a shumë pikë pytja rreth kokës më cilëshin. Pik pyte, pik që ditë se nuk disha si dhe s'ka fjetër atë me thëmë drejtën. Ta ndjo zemra që diçka mund të mësoj e ndojnë lajmë sot në pajgjurëm. Pikurisht, për këtë janë sot. Qipe qëtësou, e kuptoj që e mbërthyre nga emocionet, kështë që unë do kaloj pak në reklama dhe do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë për të vazhduar me historinë e 26 vjeçarit, i cili aktualisht ndodhet në Turqi. Pas kësaj hapësire, jemi rikthyer në studio dhe jemi në kërkim ditën e sot me dashurmiqt, 26 vjeçari me emrin Denis Aktash, është nipi i zonjës Shqipe Regja, e cila në pjesën e parë më rrëfeu të gjithë historinë dhe detajet dhe në fund të dhash informacionin e parë që mbriti tek ne. Një zonjë që na shkruaj ti që e një Denisin. Qarë zonjë, faleminderit, ajo zonjë shumë faleminderit. Por... Në momentin që lexova atë mesazh, pa dyshim që u gëzuam në redaksin ton, dhe gërstarja Gjila Durishti me njëherë telefonoi zonjën për të mësuar më shumë detaje, si e nje, ku ndodhet, na jepte një kontakt, por do e dëgjojmë të dyja se çfarë thot zonja nga Turqia pikërisht për nipin tuaj dhe regjia të na ndihmoi. Unë kam informacion, do më të njohë shumë mirë, dje kam qenë bashkë me atë, Denizi jeton vetë, kam baruar një shkollë dhe ka një pozicion shumë të lartë në Turqi, ka arritur diku, do me thënë, një periudhë po, do me thënë, ka jetuar në shpinë e fëmijës, shumë pak kohë, pastaj e ka marrë motra. Denizi e ka parë tezën që e ka kërkuar në emision? Po, dje të dy jemi ulur dhe e ka parë emisionin, bile është pak i revoltuar faktikisht me, jo me emisionin, po me fjalët e tezës vetë. Për baban i Denizi, ajo aty fletë shumë keke dhe unë bile u revoltova. Në shumë pika ajo ka bërë sa gabime, faktikisht i teze, a i sa do i keqë të jetë a ishë baba i Denizi. Bile, këta para një 4 vjetëve, këme ajo thotë nuk kemi lidhje, këto kam pasu lidhje. Daja i vej për shumë, para 3-4 vjetëve, Denizin e merte në telefon. Para 7 vjetëve, këto i kanë marë për pasuri i Denizin. Po tani e ka marë kjo që ka dalë në televizor, apo i ka marë tjetra mos të gënjej këtu. Këto nuk janë fare pa djeni për Denizin, për mendimin tim, dhe më thënë, kam pasu një farë lidhje. Kjo është informacioni që zonja na dha, por ajo që neve na intereson, është pikërisht që ajo tha që Denisi, se nështë ta uhutove dhe duat të them,
zëri dhe nuk e lexova deri në fund. Do ta shpjegoj unë, do ta shpjegoj unë. Zonja tha që Denisi është rritur fillimisht në shtëpinë jetimore. Në momentin që ngeli i vetëm dhe nëna ju largua nga kjo jetë, më pas ka qenë motra e madhe nga babai, nga martesa e parë, që e ka marrë dhe e ka rritur. Bravo, bravo ajo. Dhe sot ai ka një pozicion shumë të lartë pune, thot. Dhe me njerë sa morëm këto informacione, i kërkuam një foto. Nësa ajo kishte mundësi të gjende një foto të Denisit, dhe zonja në fjallë na i ka sjell foton. Ashtu. Do ta shikosh. Denisi është shembull siç kemi dhe ne gjithë ne fëmit tan. Shembull i kemi dhe Denisi tash bravo, do të ketë dalë. I Denisin e njeh kështu, e mban mend kështu. Po, po, po. Në këto foto që po shikojmë, që ti na i ke sjell. Aq edhe fotoja tjetër që ka patur moza në çantën e saj, ku është Denisi që e tregua dhe ju. Por tani të dyja do shikojmë të rritur. Si është Denisi sot? Ashtu. Nuk e di, do e njohësh apo jo? Nuk e di. Wow, jo, jo, nuk e njohë, wow, Denis. Denis Aktash. Denis i tezës, Denis i mama mozës. Shite. Po emocionove. Kjo është një pijua i sotë. Shumë i rritur, shumë i rritur, ndonë se në Turqi gjithmonë i mbajnë mustaqe, mjekër. Është ideal shumë bukurosh. Shumë i bukur, pse ja, shumë i bukur, nga të dy anët. I ngjan motrës? Ja, unë them se i ngjan mimozës, ja, në këtë foto, pra që ka patur moza në çantë këtu kur ka ardhur. I ngjan motrës, unë them që i ngjan mozës. Motrës. Ndoshta njerëzit e Aktashit thonë i ngjan Aktashit, unë them krejt moza. Krejt moza. Ne siguruam këtë foto. Aha, mor Denis. Inshallah, do takojmë sa më shpejt. Sa më shpejt, unë vinë, rrasë se është e mundur, apo ti, nuk e di. Ti duhet vish, ti duhet vish më shpejt. Ne këtë takim do realizojmë sot. Sot, këtu? Këtu, në këtë studio. Me Denizin? Me Denizin. Denizi është këtu. Denizi është këtu. Do shta, do shkojmë me një lidhje Skype ne në Turqi. Dhe kemi live Denisin nga Turqia. Shka shua, po, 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 wow. A i nuk e një, nuk fletë gjuhën Shqipe, por zonja që në ka sjellë të informacion, do në ndimoj, sepse unë dua që në këtë moment ta falenderoj zonja që në ka sjellë informacionin pikërisht për Denisin, dhe është zonja Suzana, dhe përshëndet zonja Suzana nga Tirana. Suzana, përshëndetje Suzana. Faleminderit, Suzana. Përshëndetje, dashur. Të falenderoj. Suzan, shumë faleminderit nga unë njërë. Edhe unë ju edhe falenderoj. Edhe nga gjithë ne. Dhe shqyqyr që ja arritëm këtë sukses. Falteje, Suzana, falteje. Shumë faleminderit, bravo, bravo, jo, Suzana. Suzana, do jesh motra ime, motra ime, në vënd për mozës. Inshallah, inshallah. Shpresa e që posë kime rakë, Denizi ka arritur shumë, shumë mirë. Inshallah të gjithë fëmijë tamë të jenë të shkolluar, të jenë aqë me edukatë sa është Denizi. E dashur Suzana, po. Ndërkohë që ti do na ndihmosh me përkthimin, sepse po. Në këtë moment ne do lidhemi live me Stambollin, aty ku na pret po. Denis Aktash dhe Tezja po. Do flasi pas kaq shumë vitesh me nipin e saj. Denis, përshëndetje po. Nga Tirana. Ja ku e ke Denisin. Selam Denis. Selam. Denis? Ha, ngjiron sesin. Edhe Denizi po ju përshëndet. Shipe. Ju përshëndes, Denis. Denis, do të qojmë në kam, Denizi. Ti ish mirë, Bir. Aja ta ka kjo, ndio, Denis, se një qinë, te i zenoj le dio. Më shikon? Ndio. A i nuk nga shikon, por... Aja ta ka kjo më shua nda se një qinë. Mund t'i plasër, sepse ha, në të gjonë. Da në gjoremi urëm të vide. Selam në rakizotë. Denis, si zve gjoremi. Denis, ju nuk po ju shikon. Krejt, krejt, ti e moza. Moza jonë, krejtë si moza, unë të du shumë, Denis, kam dash gjithë mund. Se im Denis, bezim moza mëz. Se im bezim moza mëz, dio të izen, sana Denis. Ani në qokë benz, dio, dio. Shikimi, shikimi i mozës, ti e ta mam, moza, moza, moza. Se një bakëshën bile, moza në bakëshë imë. Mama jote që... Orë dhe gjëzikjo mi më në shonë. Eve, gjëzikjo në Denis, bende gjëzikjo më sende, ma bizon dhe gjore mi usë, da madhe se. Tamam. Evet. Şipe, mutlu plasos.
Ja shqipe të familjes që ju ka munguar, ju ka marrë malli. Deniz, që i vogël ti ndoshta më mban mend që kisha aparatet ju nxirja në fotografi? Po, e mban mend tezën Denizi? Se unë kam folur dje. Po, dje unë kam folur shumë gjatë me Denizin nga ti 2 orë gjysmë. Bashkë me fëmijët e mi, sidomos me Michelin e vogël. Denis Hershey në hatë larmë, së më dio bole kyqë bëja parat le tezën si zë që kjo më shumë. U kemi darë dhe nga liqeni, te shtëpia, bronda. A gjollë dhe falangit mishënës, kendi evinës, ananën evin e gjitë mishënës, fotoraf që kë mishënës, ondar hatë larmë, së më Denis. U ka dhe në hatë larmë, da ananën evin e hatërlërëm. Audio në studio, Luta. Nuk e mbaj mend me saktësi. Nuk e mbaj mend fare. Shpinë e gjyshes e mbaj mend. Denizi dje më ka shokuar se duke bërë mua bete sipër, po. Denizi e mbante shumë mirë mend adresën e shtëpisë gjyshes. Gjyshes vetë dhe më ka dërguar edhe me kështu me e ka marr me hartë. A e ka marr malli Denizin për familjarët që mbajnë mend në Shqipëri nga nëna? Denizi në fakt unë tezën e vetë zdua ta mërzi sot e ta, është pak i mërzitur, edhe dje unë programin isha detyruar t'ja përktheja fjalë për fjalë. E dashur Suzana, dashur Suzana, të lutem, na i lërti përjetojmë këto emocione sot, sepse tezja është emocionuar të kësa, ka për balë një pinë e saj. Po përndaj të temë, Denizi me zipë prista, atë duat të dilja që Denizi po ka, po ka dhe shumë pyetje për tezet e veta, po Denizi po mos kishte këto emocione, nuk vinte sot në... Në këtë lidhje. Po para jush. Po. Mund t'i dëgjojmë pyetjet e Denisit. Tezi është gati t'i përgjigjet. Po Denis, me gjithë shpirtin. Denis bar më bishet tezën në Sorxha. Jam shumë e drejtë për drejtë dhe nuk të lej asgjë mangët. Çfarë do të pyesësh? Unë do të përgjigjem. Jam atë xham, dio hiç bishek si brakmam dio Denis. Bar më tezë e Sorxha mbi Sorum ja bi me rak bishetin. Yani şu ana kadar nasıl ulaşamamışlar bana onu sormak istiyorum aslında. Daha önce çünkü ben dayımla görüşmüştüm. Aha, tamam. Yani o bana ulaşmıştı. Tamam. Diğerleri nasıl ulaşmadı ya da şu an niye ulaşmak istiyorlar? Tamam Deniz. O da tamam. Po. Denizi po pyet. Deri tani pse nuk janë lidhur me mua, thot. Kur daja im para 4 vjetësh mua më ka marrë, thot, në telefon. Dhe pse pikërisht në këtë moment, thot, deri dje ku kanë qenë? Unë si Shqipe, unë si Shqipe, tezia jote e dytë, kam patë shumë probleme, shumë probleme. Me gjitha të kam kërkuar, edhe me antë të tjerë njerëzve që shkojnë e vinë në Stambol. Tjetra, si që thash, kam shkuar dhe në ambasadë. Deniz, tezë e ndio që, ben këndin adë në konushio, ndio, herë zaman aradëm, aynı şekilde diyor, benim de hayatım çok problemlerle geçti diyor. Anladın mı? Ama yine ben seni aradım. Çok programlara katılmıştım diyor. Türkiye'ye gelen insanlara soruyordum. Ama ulaşamadım diyor bir türlü. Tamam. Ya peki diğer kardeşleriyle gitmiyorlar mı? Nasıl? Yani diğer kardeşiyle, yani dayı olması lazım, İlir. Onunla evet. Görüşmüyorlar mı ya? Shpresa po të pyet këtë që Shqipja po thotë nuk flet me Ilirin që nuk ka djeni që unë me atë ka forur para 4 vjetëve? Pikërisht për këtë desha të them, që tezja është e vetme mund them, se dhe kur vdish nona mund nuk më kanë thonë që vdish nona e kanë varosur dhe më pas në basardje së Ilirit unë kam marrë vesh që ka vdek dhe mama. Ti nuk din halet e mija, me gjitha të, kam qenë më me shumë hale dhe unë kam qenë ajo që t'kam kërku dhe t'kam kërku dhe t'kam kërku. Le të themi që kjo teze ka pasur konflikte dhe nuk ka pasur kontakte, raporte të mira me pjesën tjetër të familjes dhe asë njerë si ka ditur këto informacione, ndaj ka vendosur t'a kërkoj në një studio televizive pas kaj shumë vitesh. Po, o dhe ta jatë jasë jaroj. Bakë në dio, Deniz. Tezen, djerë kardeshlele, pek bojle i lishkisë sa alam bejnë, unë da nësora, unë ma beqin du haberlarde, hiqbi shekilde duimamësh, hiqbi shek. Unë da nësora, u ka darë problemler varë më shki hajatënda, ama se ndën hiqë bazë geçmemish, Deniz. Senin aramaktan bazë geçmemish. Tamam. Yani diğerleri, en azından dayıyla birkaç kere...
Djerë. Denis, ben seni duymuyorum. Ha, ha şimdi duyuyorum. Diğer teyzeler hakkında bir şeyim olmadı daha önce de. Dayıyla görüştüm daha. Hani aralarındaki ilişkiyi bilmiyorum açıkçası. Ha, unu pe di po sot ça marr dhe një shkank ta me vëllezë mota, po daja më ka marr disa herë. Ne jemi në këtë transmetim, ndosa shqipja u bllokua edhe nga emocionet, por ajo e ka bërë publike këtë histori sepse do të lidhet me nipin e saj. A ka Denisi dëshirë të vazhdoj kontaktet me tezën e tij shqipe? Po, edhe ai do ama, mos haroni, sa i to mos o donte nuk lidhej. Edhe kjo është e vërtet. Bravo Denis. Po. Ama do të desha ti them Denisit në rast se Denisi do të më bëj pyetje, po dhe një pyetje tjetër që unë desha, jo pyetje, po do t'i kthej një përgjigje ndoshta nga ato pyetjet që do të thotë Denisi, unë ja kthej në moment. Mund të më thotë Denisi për sa i përket anës ekonomike që Mimoza ka marrë nga Shqipëria. Po ndoshta mos i bëjmë të gjitha në transmetim jo, këto. Jo, them ndoshta do të di dhe këtë gjë. Denisi nuk ka, dëgjoj, Denisi nuk ka asnjë ide. Unë me Denisin ti ka punuar gati 4 orë. Nuk ka asnjë informacion, ka qenë informacion. Po. Ka qenë fëmi, ka qenë. Po prandaj. A mund të dim, e dashur, a mund të dim, e dashur Suzana, si ka vazhduar jeta e Denisit pasi nëna i vdiq këtu në Shqipëri dhe familjarët humbën kontaktet, sepse nëna e ndjer ka treguar që ka lënë te një fëmijë. Si ka qenë historia e Denisit? Po, për historinë e Denisit tani në këtë momente nuk di të them shumë gjëra se unë Denisin vetëm isha e prekuar ta gjeja. Po, dhe falenderoj. Gati 4 orë, po, dhe juve ju kam njoftuar, bile, që jam, ju kam mardje, dhe i të thash që jam e Denizin. Thash, më të flisnim. Dhe nga emocionet e te, për ta, Denizi, u prek në shumë momente të filmimit tuaj, të... Po, mund të pyesim, e dashur Suzana, të lutem, më ndimo dhe mua të pyesim Denisin, realisht, se si është jeta e ti sot në Turqi, dhe a i kur mësoj që nëna i kishtë ndruar jetën, a ka kërkuar në njerë Denisi gjakun e ti në Shqipëri? Sepse e dim që kontakte me gjakun e babajt i ka. Po, i ka, po. Denis, bolje sori o larë, Anin ka i petit këten sora, hiq merak e të medin më misna, anin në tarafën da balan mak, ara mak, istemek. Aslında yani onların ulaşmasını bekledim çünkü yani dedim açıkçası ama o zamanlar daha yani çocuktum yani ona ulaşabilecek kapasitede değildim. Yani sonrasında da ihtiyaç duymadım açıkçası. Çok haklısın orada Deniz. O dedem, Deniz'i po thot që në kohën që mua më vdiq mami, unë isha shumë i vogël. Po. Dhe se dimjon. Dhe se kisha idenë, por gjithmonë kam pritur ta ata të më kërkojnë. Unë s'kam pasur asnjë ide, nuk mbaj mend shumë gjëra nga Shqipëria ato. Do të thotë s'kam qenë në një moshë madhore dhe unë ata si kërkova. Jo, nuk e fajsojmë për këtë gjë. Rrezika që ne sot ja jemi live në këtë studio, dhe pse kemi këtë vështirësinë e komunikimit. Denisin e kemi live, këtu e shikojmë drejt për së drejti nga Stambolli, dhe mua më vjen shumë mirë që Tezja në momenti që e pa bërtiti nga kjo studio, dhe tha i ngjan mozës, i ngjan nënës. Po, Denisi është shumë i bukur, është një djalë shumë i sjellshëm. Denisi ka ardhur shumë lart, dhe unë jam shumë krenare që një adetarja, një shqiptare si mua, apo si ta shprej, nuk e di do më nga emocionet, po të ketë haritur ka që mirë dhe i vetëm. Dhe ja ka haritur dhe kjo është gjithë në një mrekulli, një bravo e mrekulli. Po, shqiptare, bravo shumë të madhe. Një mrekulli. Denisi ka mbaruar inxhinieri mekanike, është në një firëm, nuk dua të flasë shumë tani. Shërëcika, po, ka haritur shumë lartë. Lumt. Dhe na vjen mirë që Denisi ka e... Ka ecur i vetëm, le të themi, po ka patur dhe përkrajen e motrave dhe vlezrëve nga ana e babait aty. Denisi ka ecur vetë. Denisi ka ecur vetë. Një motër dhe një vlla. Po, një motër dhe një vlla. Denis, po, Denizi e ka shumë të mirë, po. Denizi dua t'i them, të më bëj ato pyetje që i shkon tani ndërmend. Çfarë do të di? Dua të më pyes mua, unë do t'i përgjigjem. Denis te i ndihmoj të flas. Denis banabishë sol, sa më dijon. Tabii. Sorun alabilir miyiz Deniz? Ben mi sorayım? Evet, sen teyzeye ne sorabilirsin? Ne istediğin böyle bir soru mu, bir merak ettiğin bir şey mi? Yani ayrıca yani o
olabileceğim. Yani nasıl ulaşamadıklarını tam olarak anlayamadım. Yani şu an aslında birine ulaşmak çok zor değil. Çünkü çoğu şeyin de adresini de biliyor yani. Olduğum konumu da biliyor. Yaşadığım ülkeyi, şehri de biliyor. Aslında bir şekilde ulaşılabilir diye düşünüyorum. Evet. Ama Deniz, dediğim gibi onlar birbirini koptuğu için teyzen yalnız kalmış galiba. Anladım. Nuk kam ditur të njëjtën pyetje për bën, që pse deri tani nuk janë lidhur, ose se nuk është shumë e vështirë për të më gjetur mua. Por nuk është vonë, nuk është vonë. Gjithsesi, jo, vonë asnjëherë. Asnjëherë nuk është vonë. Denis, ikënaqur. Unë do doja shumë të flisja me Denisin, ai e dëgjon që unë i thrash Denis, Denis for, ai nuk e kupton, nuk fle dot ship. Po, Denis është shumë shpejt, mund t'i jap edhe një herë tezën vet apo edhe ju si emision. Ne po interesohemi për që Denizi të bëhet me pasaportë shqiptare. Ka interesi të marrë pasaportën shqiptare. Inshallah. Sa më shpejt. Po, ai ka të drejtë nga ajo me vetë. Unë do ta ndihmoj në çdo drejtim për sa kam në dorë, nuk e lë Denizin më vetëm. Suzan, të falenderoj, sinqerisht, për ndihmën, sepse po shkojmë drejt fundit, por dua të ma falenderosh Denisin në emër të redaksisë së emisionit pa gjurmë. Ishte kënaqësi që ne e patëm në këtë live nga Stambolli dhe ja uroj me zemër që ai të takojë sa më shpejt me tezën e tij, me Shipe Rexhën, me gjithë, me gjithë familja, por unë juve unë jo, se ju ka patur në studio. Me gjithë, na japi telefonin dhe ne flasim të tre në WhatsApp nëse dëshiron. Nëse dëshiron që edhe të përkthej, Suzana është e gatshme që të flisni në WhatsApp të tre. Po, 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 unë numrin e kam dhënë. Po, patjetër. Denis, ke diçka të fundit për të na thënë? Deniz, en son ne bir şey söyleyeceğim bizde diyor. Vallahi aradığı için teşekkür ederim. Teyzen diyor, e falenderoj me shpir teyzen, thon që mua më kërkoj. Evet, Deniz, devam et. Faleminderit shumë, Deniz. Që më dole sot, ka që shpejt. Ndërkohë që jam e sigur që zonja Shipe do i vësh dispozicion gjithë kujtimet e nënës që a i ti ketë, që ti i ruan nga motrat, për t'ja dhuruar ati se janë kujtimet e nënës së tij. Gjitha kujtimet, edhe do ulemi, do flasim, do rrim bashkë. Unë kam shtëpi, mund vishte unë. Do vinë në Shqipëri, Denisi do vinë në Shqipëri. Do vishte unë në shpinë time, unë të presë krahapur në çdo moment si fëmijët e mi. Si fëmijët e mi një lloj. Denis, Denis, unë nuk e di, shikoje këtë varse se këtë kam vendosur këto ditë për ditën e verës, rrejgja pra rukia nona, rrejgja mbi emri jon, e kam vënë në ditën e verës, ndërsa këtë e kam vënë, kam vite, është Denizi dhe mbesa dhe dy niprit e mi të gjithë jeni me D. Një shkoj që dua që shihja në bërë e gjallë prej vitesh. Denis, teze një stunde, bi dhe harti të tyjo, senin bashkë harti nismin, dhe bi ka që tani bashka je, kuzen lërë. Dhe të kemi kërkuar? Dhe her zaman dio arabët Denis se një dio, teizen. Dhe të kemi kërkuar dhe foto të tjera të tjera na janë dhënë, duke me nduar që jeni Deniz, a këtash juve, jo i thësha, nuk është ky, syri i Denisit nuk është ky, syri nuk është ky, nuk është ky, disa foto, ky është Denisit, si që fletë, si që fletë, si shikon, moza shikon të nga lartë, vetullat e mozës, krejt moza në vëmë, për mua, për mua. Se përshkojmë drejt fundit, Deniz të përshëndes nga Tirana, zonja Suzana, ju përshëndes. Edhe ne të përshëndesim, odhe ta vej tuaj zonjës aty që vetëm në programin tuaj mund bëjmë të gjëra. Shumë urimet pastra kesh nga unë, urimet më të pastra, më të sinqert, a i ke nga unë, Denis, dhe nga gjithë njerëzit e mi. Ama Suzana, shumë, Suzana, gracie mille, kur thot italiani, shumë alim dhe nga dhe. Nga tuaj si duhet të turqisht të përqafojmë. Për të dhe unë kam su të gjumë, e ca fjallë. Të na i tërgoj Suzana të sakë dhe ta përcjellim Denisin. Por gjithësi na i ku interneti i Suzana. Suzana! Ja, doli. Si i thonë të qishtë të përqafoj? Ku gja klarëm, sarëllërëm, aj, të gjitha këto ka një kuptim. Jo, jo, s'kuptoha as gjo, më thuaj një fjallë. Më thuaj një fjallë të jatemi Denisit neve. Sarëllërëm se një Denis dhe. Nuk e them dot, por thuaj ati që e përqafojmë Denisin nga Tirana dhe urojmë të takojë sa më shpejt. Ordaki program da hepsi seri çok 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 sarılıyorlar. Çok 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 të edhim. Denis duyon, ma? Çok gjëzel, çok gjëzel, sa i bukur. E përshëndesin, Denis, miru papshin, Suzana nga Tirana. Miru papshin, nga Turqia. Denis, gjithë të mirat. Ka që ditë të gëzuar, a o zotë.
Shipe, e di që nuk të shmallesh. Qasti më i bukur. Qasti më i bukur. O, Zot, o, Zot. U emocionove? Nuk e prisje që do ndodhte kaj shpejt? Jo. Kur the jam thash mos është këtu, diku ka ardhur, si qysh ka ardhur, fluturim ti, si. Ua, jo, shumë, prap, shumë gjë e bukur. U emocionua, mua më vjen shumë mirë që më në fund arritë të lidheshe me Denisin, ne do të vëmë numrin dispozicion dhe uroj që të takosh sa më shpejt, sepse ai tha që do vi shumë shpejt në Shqipëri. Inshallah, sa më shpejt. Vanë është, vanë, po prap shqyqyr që arritëm. Po ti misionin në qove deri në fund. Arritëm me u... Këngule për ta gjithë lipin dhe... Me fol me u papak, inshallah do përqafohemi njëri me tjetrin fizikisht. Të marrë erën e Denisit, se më ka marrë mali. Ti nuk e di sa kam vujtur. Ti nuk e di sa kam vujtur për Denis, për atë mozë dhe për atë mamë. Unë nuk dua të të mbaj më gjatë në studion e emisionit pa gjurëm, sepse i ngarkuar shumë nga ana emocionale, por ndihem vërtet e lumtur që arrita qëllimin së bashku me stafin, falë Suzanës të lidheshim me Denisin. Të falenderoj, Shipe. Mirë dashumiqë me historinë e Shipe Regjës, që më në fund arriti të lidhej me nipin e saj. Ju shumë falenderit. Ne kemi ardhur në fund. Bashkë takohemi nesër live ora 16:00. Faleminderit që më ndoqët. Mirupafshim.